O lodhemi? Jo, bre nanë, çfarë të lodhemi, ku lodhna unë? Po, ku me qaj djali jem, a e bune drekën? Vëllai nanë më kish thirrë mu jashtë e ja çova do ujë për me i la durt, kish punu tën ditën e ish lodhë. O lodhemi, o lodhemi. Po, i thash hajde me hangër, thash se dhe pite kom qitë. Ani, bi, ani. Qështu, kadal dal, shka të mujsh punë, shka mos mujsh. Po, moj nanë, a je lodhë ti? Jo, jo, unë e qëtu meta, Thash hajt s'pju përzina as ty as kunatës. Jo mi nanë çka ki me përzi ti. Ti punët e tua i ki. I kryni ju ma t'reja. Po moj nanë, mos e baj ti gajle bile. Jo vlla gajle pe boj po. Jo moj nanë. As llaf mos e boj bile. Ani bre bi qeq tash pse. Hona buk, rrina, pushojna. Po nanë, po. Kur të lodhesh unë gjë. Po moj nanë, po unë s'lodhna, kur të lodhna e kur në kom s'kom nej. Po po bre bi, po tana qështu po vijnë fjalt. Ani nana nejse unë po çona se i, i thash edhe djalit tënd që i kom bo pite. E po çona t'i kqyre. Ani bi, ani, ani se edhe t'nimojnë edhe kunatat. Po moj nanë, s'tani të. Hajt. Fill mos u nervozo. Po më të shka kish gjetë nusën. Shka moj? Valla veç sa u çova hej ti ti syt kesh. Edhe hala po gjem të dola kort mu ka e gjuj thash më rrehi. Pse më shka pat? Shka s'më tha? Ti po që është bune, ti po që s'di çka të të majt ai burri jeme, se s'ti isha lanë shpeje. A so i ka hi n'udhë neve a na mon vllavi a s'na mon a? Pse mu çu kaq vonë, ve mu çu mi bo punt. Veç kqyre, dje ka ardh nusja sot u na sunu neve. Vallai sa t'jena na dyja në qët shpi s'të ka sunu kurkush. Valla shka s'më tha. Se dhet ka me ndru vllavi jem e qato s'un e mon. Vallai diqysh zero u lodha dje edhe diçka hiç s'un jam rahatu natën. Qato u çova vonë se ti e di sa herët unë çona me gjo me ketin reqi, sot ish çu herët sot mashallah. Sot të ka bo nami a? A ma zi nana po nejse, e nana s'ka qef mu bo keq e ma mbrojke. Mo që kem se s'bane, mo që kem e që bëni punë, ta ja nana del jashtë bën najsan veç erdha që të ula. Po të bojë. Jo vëllane, kesh me vllavin ai që aty një kushire të ndreq, e lyke me llaq, e dy herë i kom çu ujë, ajo as që dalke, bilem, qati burrit vet me ja bo, do sene me nejt gati, e na për qata e kena martu, me nejt gati vllavit, e mi kry punë te. Po, po, më tha, edhe i thash, thash na ty të kena marrë veç për vlla. Se ty be për neve san si na vyt. Thash vetëm ti lo me tesha me kejt po tha moj tesha tha qështu kishe kejt çka thash jo jo kshyre do isha me ta gjy veç kshyre pa tisk e bardh që a bden sa për ta. Po le ta kqyr moj vetën. Se asaj qa qa që mirë so. E moj këno ti motra jem. Po e bo mo bo me fëmijë kjo në shpi s'ka më na lon. Po e moj motra jem hajt se e sheh. Pa e bo me fol vet me vetin ty be ta kom lon se krejt punt na t'ja kryje te kqyr qishto te mojt para dush se e kena vllavin e mir e te kqyr edhe kunatën a jam mu çu me na ngrit zonin jo bre vallahi po e sheh se kom me bo me fol vet me veti. Po ajo veç dohet pak mu gzu që s'ka edhe naj kunat kshtu të martume në shpi e naj kunat po i ka dy kunata se kërkush s'i ka në këtë mahall e kërkush për neve një fjalë keqe s'e ka s'e ka fol. Po le të rri ku e ka venin, e mos të ban zoti kare, se vëllai shumë shpejt ja kallzoj venin ku e ka. Oj çika. Oj çika. Oj çika. Fol oj non. Oj Hajde moj, çka jeni tu bo, ku met? Që erdhëm oj non, erdhëm. Që 3-4 herë jam ty thirr. Sa kjo i nusë është e mrrol, është e mërzit. Vallaj me qatë motrën tane. Motrën tem pse? Unë të ditën tu punu ngaj anej ngaj knej tu hi mrena e pash. Mu nalë në korridor, veç sa ish çu prej gjumit, i thash, a beden, thash pse kaq vonë, ai dush me çu edhe ti pak me ma nimu mua, me bo naj sen të ditën. Hiq, jo e be ka, veç sa jom çu, hini aty n'odë, tu e shty edhe nanën për mua. Ku me di çka i ka thonë. Shyre ti. Tën ditën rri flej, çohet në dy tre, han bukë, sillet, del te naj shoqe e vet. Çka i boni ti, a i thonë naj sen që fol aja? Sa aja fort nuk se ka Pa e nuk fol se u çu në dy tre, sa syt hala s'i kish çel, ajo duft mi thonë unë e thash. Qysh, thash, ti në 2-3 ditës më qu, thash, bele diçka me nimu, me nimu, ha, me bo naj sena, me dal pak në bërë me këqyra. Hiq. Po se ma është të utën, bela me pas marrë se aja Po sot ja desh, sot det hiq me punu. Ma shumë ato flejt vëlloj, po. Se E po vallaj tash kjo i ka do vjet. E, e ti shkon e vogël ty për ti kisha fol. Po, Se ai tash krejt veç unë veç vetë po më me bo. Do të me ditë edhe ajo pak, i ka do vjet, do të më qu pak. Se të ditën të natën flajt e veç me këshyr hajt po dal, nuk ka kështu. Hej, mos dhe ma keq. Bëll gojle kam kënejnë, ata është gojlet edhe t'ju të më rrukas, për rruknje. Po dhe ti veç dush me fol me të po në bëllim t'ja lëshu, ai çdo ditë po të qotë dy tre kur gjë s'pi thëm derisa më plasi mo. Po sha mi bojë, unë sa me rrej, a me përzon, sha mi bojë nësoj në. Ti dush mi fol, pak se unë s'po të thëm, Po, po djo, bëja këtë bëja atë, se s'jem qa që keqe. Dush mi fol pak. I kom fol, i... Fjallë Ja vlla kur si ke fol. Aja ma shumë po ko qef me flejt, po thotë të najde diçka të burrë, bile po pushoj të shtëpia jem. S'po di Ai të pushu të njetën, ai do të më qu njeri pak, se ai me pushu me pushu, ai njeri ka njerë lodhët e të pushu. Ja, vaj. Nga mu mas mirë ti është, bana kështë sen s'ke një, s'ke po, edhe naj dit. Ka përsim që shto të Jo, ne po bona çdo ditë, po foli pak ti, e na shte qatë pak. E sha theke nëna? Nana kur gjo, jo, pse u kap, ja ne, jo knej, dikur a qova se ja nisi, ajo prapë të më përtit mu, s'mujta me duru, qova, e lash atë. Jo, nona, jo, nona marrë ke me të mirë. Jo, bre, nona s'është ashtu, po ti kishën ka bile nanës vetë kjo, ti shkon ma ndryshe, po si kanë ka. Da, nona ta ka hatën shumë, sa të du si qikën tem. Po, këshërë sa të mund është ka pak, kalu edhe me dhe që shto, të ana mas e ditë edhe, edhe ato shkojnë të burrë edhe, Po, në vëllaj, ty për rrok në vadjova, për kur gjohë he, se veç për vetje keni, vëllaj, unë s'po di as mosha me bon. Valla, se ti moj motër, se po na del nusja që shto, nuk e bona men. Pa i bo sen më të gjujt, me, me typ në qofë, zot hajr, inshallah. Valla moj motër, dy dur në zjarm e kisha shti pse jo qeli kësaj goja. Kishe e urtë, herë në fillim. Far fjalë të mira me nonën e me neve, sikur me motër e me nënë të vetë. Tash se shka, po nashta i motër e ka kap mësyshe. Që ato mësyshja? Po shoj pash zotin. Po nashta edhe më i mos ka met me bark. Ma hiq sen s'të vynë. Qifti saja, me potera, sen s'të vynë hiq. Pa i qifti sajna nuk po më vynë, po qaj fmi i vllavit tem o nesër. Për vlla do të me mshel pa gojën, e m'ja shlu pa kudhën, se të dyjat me cert kur gjo s'fitojna. E motër, ti boll mire ti, unë e vllavit jam të nimu si të druni, si të ora, si na përkrej. E pse pas na flejt, unë sot pak më shumë, po ka bë nome, e ka met marrë më kallzu mu kur qona e kur Po vija. jo, moj se na jena në shpi tonë. Na kur du shqomi, kur du ju. Kur du dale, i nimoj diçka, kur du rri, moj e këqyre, sere, kësha po ban ajo. Tash ti vet nonën, vet vllavin, ku me shku shka me bo tash ti po deshka me vet edhe kunatën. Ja valla s'mu ka veti, ajo mu korr këtë mu bo kral. Se asnjëra s'na bo kral në shpi tonë. I kum që durt mu. Aja flen dhe i vonë, në më po që të uta, kjo bile pungon, ka ka pak, po të thirrë, du të verë s'pritoj herë që herë, apet aja pungon, po. Ato të folin diçka, ti bënë kështë si kini, këthe e krye tonë, Jo vëllai se qashtu të njëjtën s'mundet me shku. Ajo çdo ditë me bo anej kne, unë me thonë hajt s'po shoh, s'po ni, ti grajnë e punës të ditën të natën, ajo let flan, se unë s'pe shoh që të flajt. Çut është. O, e di, vëllai, e di, qështu kun edhe ajo e vogël, se kena prish korna, ajo ko me Po ai tash u rrit kjo, kjo u bo për me shku te burri me atë qështu. Ti a mendon që kë me majt nej kush qështu a? Ty bën e qofshëm nej kun kanë me na kthy prap. Prap se prap qëtu kina me majt. Po vëllai kanë lyp plot vene edhe këto, po. A vëlla e ka lyp ma se se din çfarë. Le ta lypin, le të vinë ta marrin, tani s'shkon java ta bin prap. Jo, be kjo, kjo është e zoja, kjo, po nënë, hiç, po qëto pak që po flesh shumë, edhe pse më rrokë ty shka i bona, i thonë se keqë. Për sa e zoja, kjo në sa kom ardhë këtu, kur të punu, kur gjo se kom pa. Po vëllai ka gjë që mi bën te se quhet që dy herë mi thonë o pak. I ka hima ajo pretesa kjo, më kur qështu kom konë. More ti muj që sa më, më pak llafë bile, mos mërzitet ta nona. Sa më kishe nona, posh, posh. Mërzit e boll keq merr prej saj. Po që tash fajet s'kan të ona. Fajet kanë të kjo. Se nanën, se që qenë e mirë me nanën, s'di a ka naj kush që e qenë ma mirë. Po unë e di ve, po që ato po tham. Ose e nanën me nanën e qenë mirë, edhe me të utën dhe qenë mirë. Bane pak se më sheli se të kishe edhe hajt. Ja vlla, unë ti mshel çdo ditë e çdo natë. Po s'po di edhe sa kam i metër në ti mshel qështu. Hajt se drejtojnë e këtë punë, hajt se folje me motrën edhe këshyri dikon. Shkëtejmë si ti katonit. Ja lidhi këri kësaj pune. Ja bëj qarën, i tham, dhe gjona i burrej. Fali vallaj se do, se qështu s'ka me shku. Se i ka bo do vjetë edhe aja. S'ka për edhe me një unë, tha, unë po mërzitit edhe aja, i ka bo do vjetë. Tash edhe me shku të burri, Ja, ke shoqet ju kanë martu. Po ko qef edhe Tja, aja. po thu që po vim se, pse s'pe jepni pra? Ma se i pas kanë shku shko, shoqet, le të shkën edhe kjo. Po, qysh me dhonë, tha, ja, i qëllë, ku i qëlloj që do, që s'bëj ke heshme dhe me që të ta. Bash edhe s'më bëja pa motrën, se kam edhe motrën, po gjithkon me qu. Burra ka bëll, për atë, më në shmjerë, O, ko, ja ko. bona i qyshte. Po, në motrën tem s'po du me qu bash gjithkun, të gjithkushi. Hajtë se edhe ajo, so pa lekushe. Po, oke, ho, s'ke unë motrë e kam, s'kam ku me qu, A hajde njani kur doja, qajtë që tu kom orë apet e na. kutush, po... Komentar dhe s'kom me të shumë, ose s'ta majnë ma shumë se një javë. E mojnë, e mojnë, aj. Hajtë tek se kanë më ta majtë, keme majtë ty betë të njëtën që atë. Po ti, kjo e sa të mone është, më të mone, nga më pa që hatrin mua e nonës. Heq, aja, fol, ti më heq më që këthe. Se që shto e kanë ato, me, me fol, ka një herë, kanë qafë edhe më qëti që ka një herë. Heq. Ja vëlla ke për me mshti mu e para ish. Fort më ka bu nervoz. Ose më keq. Dhe një halki. Vëllai kanë me një, një. që që ka nis kjo qështu çdo ditë, kanë me një shumë frek. Vëllai nuk e kena pas të na korrë det. Kur të na nuk, nona i ka pas kënontat. Po kur nuk i ka një zonë, pas atyve ju, pas nonës ju. Kur heti muhabet me me asaj në mos vete se kanë. asë. Janë kënaqur se më kanë motra vëllai. Kështu edhe ti Vëllai- ka pak mujqe, edhe naj ditë me shtyme tu, tek e fundit edhe këtu edhe naj ditë. Ta kishe pas edhe ti motrën e mirë, e kisha qu edhe unë mirë, sikur pe qip me këtë tjerat. Po kjo s'ka qëllu që ashtu, e që ta shumë faj nuk kam. Po pe di që s'ki faj, pe di. Po, Shka me bollën. shko ti e falje, mush ja menën, jepe na i kon. Se dhe që ta është qështu s- Mirë e ki ti me një anë. edhe ashtu i ka bo do vjetë. Po, po. Vele jam Ta është gjithë të vllave nuk shkon. para do dite ke shere e poshat dosën e babës. E po në qytet, ai që këto më përmene, vëllai tha, ku ndeshta me marrë të shtëpia, tha të nona dhe të ti, tha, me bo me kojt një ders, tha, qështu qështu, tha, më kanë që mësit, tha, për motrën tonë. Po i thash, edhe na i ditë, ta na, Ja bre se s'u duft Po me na thonë këshyr. edhe na i ditë, që duft me shku me fol me ta. po s'moj gjana ba, i thon, i thon, Shko nonës. fol ti me nonën, kallzoj i thuj qështu qështu, motra do vjet i ka bo, një mëse të ka ardhë me lyp edhe hajt. Jek në qaty gali se vallaj. E aja po vjen prej shtëpisë të vet. Me ardh këto më me sunu ajo vllavin tem e neve e nonën e. Ku shumë ke moj ajo? As e para as e fundi so. Ka qika plot. Mos të mshteq ashtu se valloj Ko gja, unë që e kam kryti unë ja shumë mirë. Rezel bona me to dhe pes pore si jam. Po në ty beneru quva, po të poshën e që ke vetin i mu vllavit, të shaj të viqë të pak pështet, na më kish zonë më gjumë, mos isha kanë Po të ti dy si u këtyra. dhem ke burri, burri vet me dal me këqy shka tu bo. I kish bo ke dur të lloqe, i shkon ftofte, ju kish pas ngri dora. Si u dhem ke burri vet po me orë me fol me ty, a? Si ka orë marre moj? Pa i motër njëri pa karaktere, pa kukër ftyre, qështu? Kur t'jesh? Po ja kena do lirina shumë. Se hajt, qitë vlla e kena, qitë kunote, ti e di shumë mirë. Ti isha të pritu, pi trupit tem, i kom desha kom dhona asaj. Po, A ja kom kallzën mu tash. Hajde vlla. Hajde vlla. Pa, një qua keni flejta. Po po vlla. A kështë për shua. Po ka bo, po bo dreka jo lo flejt. Po vlla, po. Edhe na ka njerë do të me pushu. Po, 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 që po, jo, po vjen ai kush që zë të flejt se. Po, ne. Po na njojnë kejt o vllovi jam. Kejt e din sa punoj me çka kena bo e krejt. Po, ma. Se shka, shka këtë të bërtiti, shka atje u ju nishe. Po voj se, me motrën që të kesh të fol për gru tone. Sen pa i bardh më rrok. Bash sen të zotit. Asaj i ka met më më kallëzu mu kur po qojsha në kërpërosha. Dje ka orë, më më kallëzu aja mu kur më që kur me rone. Po i motër bash në shte, bash për kur gjonë dhe aja në shte së rrok. Për i me bre. Vëlloj erdhe aja më kallëzoj mu e Qëre motër? Pike, fe, kejtë më kallëzoj i shok keni Jo, të pas ka rrajt krejt që pas ka fol. Krejt pas ka rrajt. Po vlla ti e pave shumë mirë mre vlla. Oj motër, oj motër. Nga motra me me të pru ujë, me la të dure, me ndreq atë kushere. Po e E motër. gruaja jote ku ke vlla vjen? U lodh. Që s'pas ka Ja, u lodhë pse ma prunë do uja, Po po nuk ke u ti bo lodha punë bre dhe jam vlla rana. vjen. Far Të kallzova që kom ti bo punë, po çfarë punë që ju kish kap motrës? Ajo ka meteve këtu me na sunu, na kurbina e kur qume ja, a bojna puna, s'bojna, na shpitun jena. Që ka thonë ai më që me që kish pas thonë njoni e mora vesh shpinë tem kur u martova, se si shikon të njoftë as nonën as motrën, a dhe kë. Të di çfarë motra ka, edhe sa kena nga, sa kena punu masina, me një fjalë gruas marrë më të gjujt. Unë edhe qëto e mrrina. Po aja be ka orë, nuk se ke shpi, ben ju me mojt që shumë mas miri. E. Mos me thonë diçka të keqe, jo i gjë me mi u rru. Po Kush ju na ka në rru? pa, nesër mas nesër keni me shku edhe jo në vend huj, O, keni me vlla, shku na nuk edhe e jo bojna martu. venin si kër gruaja jote, edhe te e dhe fort mirë. Kur prej motrës s'me kena do. Pi njëra tjetrës. Teshat e Po, tona e shi, kena valla, dhënë, se do. ja kena dhënë at- asaj, a gruas tone, e te e dhe fort mirë, babën gjallë se kena Valla, pas, erë që po e që- kena bo dorë s'më ndengu. Erë që Për atje shka të për kojt, një- valla, për dish një mërzit farë, shumë. Sikur ajo, Valla ju ajo ka krejt desh. i qatë posh, pra. Ka Qatë me të ka mira desh. që e Valla kena bo. gjithmonë më ka thonë veç Ka ne ka desh. motrat e tua, motrat e tua që ta e keni dhënë për kur gjonë heq, e keni Shka e kena mërzit. idhnu? Shka e kena bo? Po s'kishe lodhë se më baj folde. Unë ajo mue. Mo be vlo, se Po që hajde masi... motër se si Veç ka pak, zënë veç të pak, vetat. veç pak. Që masi po thu gruaja jote? Atë ka kallzu gruaja jote që ke gjyshja para një djove me vujt. Atë ka kallzu shka i ka thënë në zvet ajo. Në Oj, në non. kolet, folet. Oj nonë, më keni dhonë për sakat, çfarë sakati ku ke ti? Oj nonë, atë shtrigën plok, prik, inshallah më ndesë ti, ti përzok këto qika për shtëpi. Shuj mo, të shuj Shka se shuj? nuk sa si thot Sofjo. I thot, i thot, po ti vetë e kom dikush ni, na na me bën vesh ti do. me. E masi pe mbrën nusën unë e krejt, krejve kom e falë të fa nuse kite. Masi kom i bona motat këqija për ty, po për një nuse e po na jep neve. Që në zokja E që më isha ngu, ajo. mu e rëni që ishin e mas mirë, se Qysh pjo durri. qenë e kom pjo martoj me I, në sakat për me që po po s'ka thonaja e rëni mas mirë që ishin e Jo, e ka thonë Ujqi me për ty qu sa do sakat që ku marrë, jo për neve Që me to, shku, bëll me na qu të Po e pas ka sakati, di. se s'm ka Po. bo as baba as nona për sakat, se vetë s'jam Që të sakat. shpi ma kalon baba dhe mus, të kalon vesh ty me, su, me sunu me grutone. Po sa të kalon ty E. e lere që E, këshyrme. dera ku është e shkoni. Po, A ne këshyrë dea, me po pra. do mës me ne veç Unë me e pjo grutone, zdan. ku të më E shmara e këshyrë në me pra. shpi edhe rrena, Unë piq e se pjo shpi zdan nuk që shumë mas dojme. mirë. Se ja Rene. one, ja aja pro që të shpi. Ja Masi vëllai ku ka aja. puna, e, Ja anë vëllai kështu. Hajde aja. aja nive Hajde, sot na këshyrë ka me thonë pra. shka mos, po nesër Po djetë nanën e marre. kap për para, shko një e zez babakia thot, shka tane, ku po Po Nesër- ku ka, ka aty. thonë, po ka thonë. Po hajt se kom vëllap, hajt se gjëna vllavi, hajt. Po kiko ka ma i keq se, Po se jo, krejt. veç një sen, po du m'ja thonë. Dul ma i Ajo i keqi. ka dy kunata, se kërkush si konë që të ka thonë. Po, Shumë. po, një, po ta kish pas edhe një kunat grue, në kunat në shpe. Ka kish pas m'ja moj, pra ajo. Mos ja bërë punën, mu të rrokë, mu të thonë shka mos. Veç Edhe rëni që isha mas mire, e keni kunat, do një me respektu ato shko kemi e, e mos, mos na një E halki, shako mos këmena. na i qëtë në ftyrën e zezë, se tek e fundit, ato e kam grue, ato ku me qu jetën me tonë. Jo nesër mas nesër shkoni te, te burrat e juve, unë e ku me me këtu vetë. E shka kok me na për ty o vlla. Shka Jo te je- kok me na për ty që kena dhënë jetën apo Jo jeni motra, rëni këshën e venin e juve, e mos fali shumë, A qa si groa, se sa hura që në derën kë keni, Jo, qa edhe- derë më nësh me marrë gruën tonë edhe me dalë për këtu hit. Hajde, e shumë. E shumë pra. Se neve na njohin krejt, krejt mahalla, krejt katune, krejt sebepet na njohin kush jena na. Edhe unë E te po një grue, më na dho neve, morë do të më torte, kallzove fytyrën tonë. E kallzove fa njeri i keq të kuke ti. Po, E po. mirë nasha pas me bo për ty e. Valla se pastaj një vëzën e juve, se nuk se për marak. Kur një fjosh më ka thonë, kur një herë nuk Që më dy ka ditë thonë marrë, diçka. nusja në shpet, pas ka bo ty e, ta pas ka këty Se detaj, ku ke detaj që nuk ja thot një fjosh keqe? Unë nuk e Se nuk njita, më thoj ish që rrok, vëlla ish që shto rrok me nuse. motër, ish rrok. O A, hajde, hajde. a hina në mrena, tha shpet thiri nusën, Oj motër. ku ja të mend. Na i herë A ti pas rrugës ka edhe pi ti me sora, ton. okej. Na herë edhe me nomën kënë rrugni. Po tash, s'do me thonë mi thonë në rana ti e kje që je. Nona- Ti je kështu e kështu. Nona që 50 vjet ka orë që shpi su bo kral, as kërkushi halo, i respekton bijat e kejt. I A kësaj ja na hala ka pa e orë fshi fërkemat Kralica që ka ka orë lënë për këto, mas. si ka halo një vjet që ka orë kralica na përzan për shpi vllavit për një grua. Jo keni mua vetë shumë. Jo që që keni një qështo, vazhdon e qështo, veç nuk e kum ju donë mirë. Mos u kap një nga gruaja që është i më thonë. Mu e, që shumë thuj, se 10 kemi ndru e që ato s'ka me mojë qëtu.